njëherë. Në tutë dhe në ligjë. A mund të na japësh? A mund të na japësh? Po, kam shkuar në gjykatë kushtetuese, dhe gjykata kushtetuese na ka thënë të gjithve, Olta Gjatshkën duhet ta dorëzoni pranë gjykatës kushtetuese. Dhe ne këtë po themi, juve zonjë, sa ko besoni në drejtsinë tuaj, a mund të na thoni pse fshiheni pas votës Edi Ramës? Hajde shkojmë në gjykatë kushtetuese, ju keni një platformë të mbroni të drejtën tuaj, ne kemi një platformë që ju të na akuzoni për shpifje dhe ta vendosë gjykata kushtetuese. Pse fshiheni ju nga drejtësia? Ju që keni luftuar kaq shumë për reformën drejtësi, ju që keni dashur kaq shumë reformimin e gjykatës kushtetuese, pse keni frikë të shkojmë gjykatë kushtetuese? E ka thënë gjykata kushtetuese e bardha, e zeza në të bardhë. Mandatin dhe papajtushmërinë e mandatit e shqyrton vetëm gjykata kushtetuese. Kaq po kërkojmë ne. Ne as nuk fusim, as nuk fusim. E shikon si gënjen ti? Ti gënjen nga frika, zonjë. Ti gënjen sepse nuk donë që gjykata kushtetuese të shqyrtoj papajtushmërinë e mandatit tënd, sepse e di që mandatin e ke antikushtetues, e ke të palishëm. Por ditën që ky kuvend, për hatrin tënd, edhe të bashortit tënd, investitor strategjik, gris vendimet e gjykatës kushtetuese dhe i hell në kosh, t'jeni të sigur që ky nuk është më kuvendi i Republikës Shqipërisë, ky është katundi personal i Edi Ramës, Olsi Ramës, Artan Gaçit dhe Olta Gjatshkës.